Sa herë që dëgjon këngë për të atin, nuk mund t'i kontrolloj emocionet. Kështu i ndodh shpesh Isës, djalit të mullait Idris Gjilanit, sa herë që ndodhet në dhomën muzeore që me forca vetanake e bëri për babain. Në të ndodhen dokumente historike, fotografi, dekorata e shkrimi që u shkruan për advetarin. Prej të gjithave, dy janë më të veçanta që i mban si kujtim qysh prej moshës dy vjeçare, kur i ati e la, e unis për luft. Qitë musafin që kë i vetëmi shenjë i ti. Por 76 vjeçarit i kanë bëtë fort hatri në institucionet qendrore dhe ato lokale, se nuk bën asgjë për të ndëruar veprën e të atit. Qysh që më shumë, a e kom thira, a e kom njëftur në përmes gazetar, në Facebook, këti kanë po ato. Ndryshe thonë në komunën më të madhe të Ana Moraves. Zyra kryetarit nuk ka pranuar ndonjë kërkesë zyrtare, sepse po ta kishim, normalisht do të mirëhemi me to edhe do të abojmë. Pas ndërtimit të bustit Idris Seferit, do të inicuohet procedura për ndërtimin e bustit tjetër të mullait Idris Gjilanit. Por këto i duken veç fjalë djalit të mullait Idris Gjilanit. Par vjetë kanë thonë për vjetë. Vjetë 100% kanë thonë për si vjetë. Qime e vendosë bustin. Ani pse me këto fakt është pajtuar tash e sa vite, arsimtari i pensionuar ka veç një dëshirë. I shola zotis më bjen me vdik, se 76 vjet i kom, pa i vorros me durtimia ato eshna. Eshtrat e mullait Idris Gjilanit janë gjetur në vitin 2011 në Stanishor. Fillimisht me to ishte marrë Uleksi e pastaj mjekësia ligjore. Muajt e fundit e ishtrat e veprimtarit kanë qëndrua në forenzike në Kosovës. I kontaktuan nga Klan Kosova, Sokol Deda, i drejtori departamentit për kimi dhe biologi forenzike në këta agjensi, ka bërë me dije se ekspertimi i tyre është kryer dhe se raporti zbashku me mbjetjet mortori janë këthyrë gjykatës themelore në Gjilan. Edhe në këtë gjykat kanë bërë me dije se ekspertiza është kryer nga kjo institucion dhe një kopje e saj do t'i dërgot prokurorisë themelore në Gjilan këtë të ejtë. E nga kjo e fundit, pritet të merret vendimi se kur do t'i kthehen këto eshtra familjarve për t'i varrosur. Hoxha mullait Idrisi kishte dhënë kontribut në çështën kombëtare duke hapur shkolla në gjuhën shqipe në Gjilan dhe kishte marrë pjesë në luftën kundër komunizmit ku edhe ishte vrar nga forcat jugoslave pasi që ishte torturuar dhe ishte djegur i gjallë në vitin 1949.